Ka qenë një ofertë, kur praktikisht Zoran Zaev vendosi që ta nënshkruante marrëveshjen me Greqinë, kur ndryshoi emrin kushtetues. Sepse aso kohe ne konsideronim se kjo marrëveshje nuk ishte përgjigje ndaj problemeve tona, dhe u përpoqëm që ta paralajmëronim edhe atë, edhe partnerët e tjerë të koalicionit qeverisës, se nuk ishte ky zgjidhja e të gjitha problemeve tona. Ai e refuzoi mendimin tonë dhe kështu që ne nuk ishim në të njëjtën sall me të dhe nuk qëndruam në një sall me të dhe me partnerët e tjerë të koalicionit. Por kjo ka ndodhur në 2018-ën. Kjo është vetmja kohë, i vetmi moment kur ai ofroi një koalicion me pas të gjerë dhe u përpoq të na përfshinte në qeverinë në mënyrë që të ndante përgjegjësin me ne. Ai e trashëgoi interesin e vendit duke nënshkruar një marrëveshje e cila në këtë kënd vështrim nuk është përgjigje ndaj të gjitha problemeve tona, dhe është e qartë se ne kemi qenë të detyruar, dhe në rastin aktual është Bullgaria, dhe nuk kemi mundur të nisim negociatat për shkak të disa arsyeve të paqena. Flasim për të kaluarën. Kur thoni në shkojnë një marrëveshje, e keni fjalën për marrëveshjen e Prespës. Partia juaj dhe bloku opozitar, në rast se vjen në pushtet, i qëndron asaj marrëveshje, pavarësisht nëse është e kënaqur apo jo? Marrëveshja e Prespës tashmë është një realitet në vend, është zbatuar në institucione, në kushtetutë, në një mënyrë mjaft të dhunshme. Do të ishte një standard i dyfishtë. Ne tashmë jemi pjesë e këtyre institucioneve, nëse jemi pjesë e institucioneve, kemi kryetarët tanë të bashkisë, kemi deputetët tanë, dhe nuk mund të themi se marrëveshja e Prespës nuk ekziston, sepse ajo është realitet. Dhe nëse ta kundërshtonim, atëherë do të mashtronim zgjedhësit tanë. Megjithatë, pavarësisht këtij realiteti, ne duhet të vazhdojmë të luftojmë dhe të prezantojmë të vërtetën dhe të përpiqemi të rregullojmë, të gjejmë një zgjidhje për të gjitha ato të këqija që kanë ndodhur në 5 vitet e fundit. Sa më shpejt. Në të mirë të qytetarëve tanë.